Grat demokrate kanë protestuar në ditën ndërkombëtare të gruas, se këto e bën përpara godinës së kryeministrisë, ndërsa më pas ju bashkuan çadrës së lirisë në ditën e 19 të protestës. Nëse vazhdon të konsiderohet 8 marsi si ditë feste, për kryedemokratin Lulzim Basha është koha për të zgjuar nga ëndrat komuniste. Gjatë bashkëbisedimit me gratë në çadrën e protestës, kreu i PD-s i ka ftuar gratë shqiptare të zgjohen dhe të protestojnë për të drejtat e tyre. 8 marsi, breza të tërë shqiptarësh u rritën me gënjeshtrën komuniste se 8 marsi është festa e grave. Në fakt, 8 marsi nuk është ditë feste. Nuk është ditë feste në asnjë vend botës. 8 marsi është një ditë proteste dhe përkujtimi. Koha për të festuar të drejtat e grave është akoma larg. Por sot është koha për protest, sot është koha për bashkim. Në këtë drejtim, kryedemokrati siguroi për politika dinjitoze për gratë në Republikën e Re. E drejta për arsim, e drejta për punësim, e drejta për pagë të barabartë, e drejta për përfaqësim, e drejta për përfaqësim në vendimarrje. Janë të drejtat të kërcënuara në vende diktatoriale, por edhe në ato shoqëri që i thonë vetës demokratike, por që demokracinë e konsiderojnë fasadë. Faktikisht, në këto 4 vite të fundit, ky është edhe problemi më i madh i Shqipërisë.